alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Falenderojmë Allahun që na ka bërë të mundur që të mbidhemi në këtë vend dhe në këtë kohë për të diskutuar për disa dukuri që më së shumti preokupojnë shoqërinë tonë. Alkooli, droga, prostitucioni e tjera, në një tribunë të hapur. Në mesin tonë kemi kënaqësinë që kemi njerëz eminent që janë edhe ligjërues të sotëm. Doktor Milazim Krasniqi, analist, shkrimtar, politikolog, antar i disa bordeve si dhe ligjërues në Universitetin e Prishtinës. Doktor Shefqet Krasniqi, teolog dhe ligjërues në Fakultetin e Studimeve Islame në Prishtinë. Programin tonë e kanë begatuar edhe musafirët Adem Ramadani dhe Hafuz Gjemaj Nuhiun nga Shkupi, si dhe fërkishalja të cilët kemi nderin që t'i dëngjojmë ndonjë ilahi të bukur. Gjithashtu, në mesin tonë kemi një recituese Donika Hoti, e cila do na i recitoj disa vargje dedikuar rinisë. Gjithashtu të pranishëm në sallë kemi nënkretarin e Kuvendit Komunal në Malishev, zotri Rakib Begaj, drejtorin e gjimnazit, Abdul Frashi në Malishev, zotri Janus Kastrati, si dhe deputet njëkohësisht i Parlamentit të Kosovës, përfaqësues të Këshillave të Bashkisë Islame Rahovec, Suarek, Deçan e Malishev, përfaqësues të SHPK-s, gazetar, përfaqësues të shkollave dhe institucioneve të ndryshme. Tribunën e hapim me fjalën e krijuesit të gjithësisë, të cilën do të më recitoj Gjemaj Nuhiu, Hafuz nderuar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. وكان الله بكل شيء عليما. الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا. وسبحوه
والذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا صدق الله العظيم Mahfuzin që na ngrojë zemrat me këtë lexim të bukur dhe pa humbur kohë, fjalën ja japim doktor Milazim Krasniqit. Si dhe doktor Shefqet Krasniqit që t'i zënë vendet në vendin e ligjërimit. Vëllezër, jemi posaçërisht të nderuar që jemi sot të bashkë në këtë debat, në këtë tribunë, ku do të bisedojmë për disa probleme të cilat e shqetësojnë rinin tonë dhe shoqërinë tonë. Dhe unë jam shumë I bindur që veç prezenca kaq e madhe e jona këtu tregon për gatishmërinë tonë që të diskutojmë për këto, preokupohemi për këto probleme dhe të përpiqemi të gjejmë zgjedhje për to. Posaçërisht është e inspirative fakti që në këtë tribunë krahas besimtarëve, krahas qytetarëve, marrin pjesë edhe njerëz si kryetari I komunës Zoti Begaj, si deputeti Kastrati, që marrin pjesë edhe njerëz profileve të ndryshme dhe kjo tregon në të vërtetë se disa barriera psikologjike që I kemi pas në të kaluarën
duke përfshirur edhe vetveten time aty, kështu që Zotit i kemi te i kalu, dhe tash kemi pranuar një fakt që po e kuptojmë që jemi vetvetja. Edhe identiteti jonë fetar është pjesë e identitetit tonë, na jemi kështu si jemi dhe jemi shumë të lumtur dhe shumë të nderuar edhe prej Zotit të Madhërisëm që na ka bërë tillë. Prandaj në këtë aspekt nuk ka asnjë lloj kontradikte siç janë munduar të propagandojnë përpara ideologët e patriotizmit ateist se shqiptarësia automatikisht e përjashton fenë, identitetin fetar e përçka të kësaj natyre, të cilat ç'është e vërteta vetëm sa e kanë fragmentuar, e kanë konfrontuar identitetin tonë dhe kanë krijuar një pamje shizofrenike tonë për vetveten, edhe për botën në cilën jetojmë. Prandaj në këtë aspekt po kalohen këto barriera edhe të gjithë bashkë e dëgjojmë fjalën e lumit Zot, fjalë që thirr për mirësi, për unitet, për përkushtim ndaj vlerave të mira të jetës, edhe në këtë aspekt po them që është thjesht një gjë e mirë dhe një shenjë e mirë se kjo shoqëri gradualisht po e kupton se ardhmja e saj mund të ndërtohet duke qenë gjithë përfshirëse ndaj vlerave të veta. Natyrisht që na që jemi këtu sot, tema për cilën do të bisedojmë, si më thanë në mënyrë direkte, mas paku ka të bëjë me ne, sepse shqyqër Zotit ne vetë fakti që kemi arë këtu, dëshmon që na jemi njerëz jashtë dukurive negative, por kemi arë këtu për të bisedu për të vetëdijsu ma shumë për një gjendje që ekziston në shoqëri dhe që pastaj me përpjekjet përbashkëta të përpiqemi të luftojmë këto dukuri negative, të cilat sado të vogla që mund të jenë, mund të aprishin harmoninë, mund të prishin fate njerëzish dhe fate familjes. Kështu që në këtë aspekt po them, besoj se të gjithë bashkë keni të njëjtin mendim, që ne duhet të ndërgjegjësohemi më shumë, që këto dukuri që janë shfaqë dhe që në një mënyrë ose një tjetër po rriten në forma të ndryshme janë shqetësuese dhe kërkojnë angazhimin e të gjithëve për t'i luftuar. Pra jo vetëm të pushtetit, të administratës, por edhe të shoqërisë civile, edhe të bashkive fetare, edhe të njerëzve vullnet të mirë, sepse të keqen duhet ta luftojnë gjithmonë e gjithkohën dhe me gjithanit. Tash unë do të shtroj disa, si më thonë, teza, disa dilema të mia, pse po shfaqen këto dukuri negative shoqërinë tonë dhe pse për fat keq këtu po rriten në kushtet e lirisë, kur realisht vendi ynë dhe ne jemi megjithatë një popull i lirë në krahasim me të kaluarën tonë dhe kur e mira për cilën kemi aspiruar, për cilën kemi punuar dhe luftuar, në të vërtet spaku në dimensionin e saj të lirisë ka triumfuar, por kjo liri nuk i ka zgjidhur të gjitha problemet, nuk i ka hequr të gjitha të këqija. Prandaj ky është një problem për cilin thjesht do të mendojmë. Pra liria vetvetiu nuk i zgjedh problemet, por kërkon që të ketë angazhim të shtuar edhe në të ardhmen për të zgjidhur këto. Paradoksi është në faktin që këto dukuri negative, siç u përmendën edhe në fillim, siç janë edhe narkomania, prostitucioni, alkoolizmi, abuzimet, trafikimet me krijesa njerëzore, ka pas, si më thonë, edhe në të kaluarën në një formë ose një tjetër, por fatkeqësisht arritja e tyre në Kosovën e lirë është më e madhe dhe ky është një paradoks. Është një paradoks për një arsye se përpara për këtë gjendje ne kemi mund të akuzojmë armikun, okupatorin, por tash kemi shumë problem të amnestohemi, sepse tash megjithatë për fatet e këtyre njerëzve, për fatet e këtij vendi, ne kemi përgjegjësi direkte. Ne kemi përgjegjësi edhe për gjeneratat e reja, edhe për popullin përgjegjësi, prandaj thjesht duhet të gjejmë një përgjigje. Pse kjo shoqëri nuk është më imune
ndaj dukurive negative. Çka ka ndodhur në moralin ton tradicional, edhe kombëtar, edhe fetar, edhe njerëzor? Pse ai nuk po mundet më që të rezistoj ndaj këtij agresioni që po bëhet mbi moralin ton shoqëror edhe mbi fatet e trive posaçërisht. Kështu që në këtë aspekt mendoj që këtë çështje duhemi me e trajtu në disa aspekte. Çështja e parë që unë dëshiroj ta sjell në vëmendjen e juaj që i ka deprimu, i ka mërzit njerëzit dhe posaçërisht të rinjt, sepse janë pjesa, ma dinamike dhe më ndjeshme, është një model i padrejtësisë sociale që po promovohet në shoqërinë e re të Kosovës. Ne 8 vjet jetojmë në një vend që është sqaruar nga okupatori, por për këto 8 vjet nuk kemi pas sukses të ndërtojmë një shoqëri e cila do të kishte kujdes më të madh për grupet sociale në nevojë. Nuk ka treguar një kujdes më të madh as për rinjt, as për pensionistët, as për familjet e dëshmorëve, as për invalidët e luftës, dhe në fundit as për kategoritë të tjera, sepse duke marrë në disa prioritete të tjera, veçma statusin e aspektet kësaj natyre, na thjesht e kemi harru njeriu. Kemi harru që Kosova përbohet për njerëzve të gjallë, përbohet për njerëzve që kanë probleme të përditshme, jetësore, ditore. Dhe kjo lloj padrejtësie sociale që u promovu me një kapitalizëm tegër, në cilin shumë njerëz në mënyrë të pameritueshme u bën pasanik brenda natës, ndërsa pjesa më e madhe e popullsisë jo vetëm që nuk i gëzoi rezultatet e lirisë në kuptimin e përmirësimit të jetës, por një pjesë edhe u varfërua më shumë, dhe kjo normalisht ka prodhu zhgënjim, ka prodhu deprimim, ka prodhu, edhe situata që shumë njerëz nuk dinë si t'i zgjidhin, dhe kur nuk dinë si t'i zgjidhin, atëherë ju qasen formave më të rrezikshme, siç janë narkomania, ose alkoolizmi, prostitucioni, ose marrja me trafiqe të ndryshme. Pra, nëse duam që të luftojmë në të gjitha frontet kundër këtyre të këqijave në shoqëri, duhet të vendosemi që shoqëria jonë duhet të bëhet shoqëri më e drejtë, shoqëri më e moralshme, shoqëri më e kujdesshme ndaj të dobtëve, sepse të fortët mbrohen vetë. Të fortëve edhe ligjin mos ia vë bashkëmirë, ata gjojnë, vrima në ligj dhe mbrojnë vetveten. Por njerëzit e dobët, siç i përmendëm këto kategori, nuk janë të aftë që ta mbrojnë vetveten, prandaj atyre u duhet mbrojtje. Nëse nuk u japim këtë mbrojtje, atëherë rreziku është shumë i madh veç në fikërit, me që paraqesin pjesën dominuese të shoqërisë, që ata nëse dalin prej rrugës, nëse u qasin formave violente, formave të dhunshme të aktiviteteve, formave devijante, atëherë produkti do të jetë shumë negativ në shoqërinë tonë, sepse do të bëhemi shoqëri e dhunshme, do të bëhemi shoqëri e problemeve, do të bëhemi shoqëri e paaftë për të zgjidhur problemet, dhe do të bimë, në grackën e vetvetes. Ky është një problem shumë i madh, cilin ne duhet të mendojmë, sepse kjo prodhon këtë lloj depresioni të një pjesë e madhe e rinisë, e cila pastaj i jepet mbas formave negative të aktivitetit. Në një element që s'pak unë e vrej, po jam i bindur shumica prej nesh, dhe që ndikon mbi të rinjtë dhe mbi qytetarët e Kosovës, është dhuna psikologjike e politikës. Për fatkeq, ne kemi trashëguar një skenë politike agresive, nganjëherë të dhunshme, e cila pa asnjë dyshim me konfliktin që prodhon, konfliktin politik që prodhon, shumë herë njerëzit i mërzit, i shkënjen, edhe i paralizon në aktivitetet e tyre.
Njëra nga çështjet që shumë ka të bëjnë me lirinë e njeriut, është liria e njeriut prej frikës. Njerëzit që frikësohen nuk janë njerëz të mirë. Njerëzit që frikësohen nuk mund të marrin vendime. Prandaj, në momentin kur nga të kateronët e mediave, tribunave, konferencave, flitet një gjuhë e ashtër, gjuhë kërcënuese ndaj kundërshtarëve, ajo veçmas tek grupet e brishta të shoqërisë, tek rinia, posaçërisht lënë vrap, dhe ata janë mandej njerëz të frikësuar. Ata në vend që të marrin përgjegjësi në shoqëri, tërhiqen dhe ku tërhiqen? Tërhiqen në kafeteri, në diskoteka, atje ku është droga, atje ku është alkoholi, atje ku është prostitucioni, atje ku janë të këqija. Dhe në vend që këtë energji ta vena në shërbim të politikës, në shërbim të zhvillimit, domethënë ne humbim atë dhe mandej jo vetëm që e humbim atë energji, por detyrohemi të gjithë mandej të merremi me pasojat që i prodhojnë ata. Sepse secili prej nesh din çka do të thonë për një familje nëse ka një narkoman në shtëpi. Ajo familje bukfalisht është e shkatruar. Ajo rreth është bukfalisht i shkatruar. Kështu që në vend që të merremi pastaj, po them me zhvillim, në vend që të merremi me ndërtim, detyrohemi të merremi me pasojë. Në këtë kontekst padyshim që ka hyn edhe ajo arrogancë e pushtetit që është ndërkombëtar në Kosovë, pushteti UNMIK-ut, që është një pushtet që inshallah shkon sa më përpara, sepse ka qenë një pushtet shumë arrogant, i cili në shumë aspekte, shumë vullnete, shumë energji që ky popull i ka pas i ka thyer. Ne kemi pas pak më lehtë në kuptimin psikologjik kur kemi pas bëjmë me okupatorin serb, sepse s'paku vijat e frontit me armikun i kena ditë. Por shumë zë është kur dikon e ke ose e trajton si mik, ndërsa ai nuk është gjithmonë mik ose nuk është plotësisht mik, dhe ta lun lojën në marrëhavi, siç për fat keq ka luajt politika e UNMIK-ut në Kosovë. UNMIK-u në Kosovë ka prodhu një pushtet shumë të korruptuar, për cilin për shembull njerëz si Gjo Troshleri që ka vjedh veç disa milionë në kek, ose disa tjerë që kanë vjedh një 7 milion në ujësillësin e Radoniqit dhe ju kanë lënë barmakjellë juve pa ujë, janë shumë. Është prodhu një model i qeverisjes jashtëzakonisht korruptiv, jashtëzakonisht i pandjeshëm ndaj fateve të njerëzve. Dhe kjo këtë rini tonën e ka deprimuar, e ka trulluar shumë, sepse njerëzit thjesht nuk kanë pas hapësirë të afirmimit, hapësirë të veprimit, dhe kjo pastaj ka prodhuar dhe pasojat që një pjesë e rinisë tonë ka. Një problem i madh në këtë kontekst është kriza që po kalon familja shqiptare në këtë periudhë. Të gjithë na, ose shumica prej nesh, rrjedhin prej katundeve dhe kemi jetuar në një model familjar në cilin paka shumë modeli mund ta quajmë ose tradicional ose patriarkal ose si duam, për në cilin ka ekzistuar një hierarki organizimit, në cilin është ditë kush është baba, kush është nana, kush është vllai i madh, kush është vllai i vogël, ndërsa ky model i familjes shqiptare është në shpërvendje. Ky model është në krizë. Dhe çfarë kanë prodhu kjo krizë? Nuk ka prodhu një familje më të mirë, një familje më, si më thon, funksionale, por ka prodhu konflikt të gjeneratave. Ka prodhu konfliktin e vjerrave me nuse, ka prodhu konfliktin e djemve me baballar, dhe ne sot jetojmë në një familje që është në esencë në konflikt. 3 tonë, ditën e kalojnë në qytet, për shembull ose dalin nëpër kafehane, natën e kalojnë katon dhe ky dallim i madh nga një mënyrë tjetër dhe tjetër prodhon shumë agresivitet. Ose e kundërta, natën e kalojnë në diskoteka dhe ditën manej në një katon malor, dhe kjo mënyrë jete, kjo krizë e familjes, shumë prej këtyre të rive pastaj i detyrojnë që të provojnë të gjejnë një ikje prej realitetit social dhe familjar, dhe ku e gjejnë ikje? Ikja, azili, gjithmonë gjinet tek alkoholi, tek droga ose tek aktivitetet e paligjshme.
Kështu që këto aspekte të krizës sociale na duhet me marrë parasysh kur bëjmë përpjekje që të gjejmë zgjidhje. Në këtë kontekst veç po e përmend që për shembull pjesa ose emisionet më të shikuara në televizionet shqiptare janë serialet latinoamerikane. Modeli në cilin gratë shqiptare kanë filluar të ndrojnë jetën e vet në Kosovë janë serialet latinoamerikane. Ndërsa serialet latinoamerikane përveç që s'kan kurfar vlerash artistike, s'kan kurfar vlerash morale, sepse ju keni pa çka promovohet atje. Tradhtia bashkëtorë, prostitucioni, poshtërsia, tradhtia në nivelet më bizare të mundshme. Dhe nëse ky lloj art, në çuj këto, bëhet ushqim i përditshëm shpirtëror, i qindrave mijëra njerëzve, mijëra familjeve shqiptare, atëherë kjo do të thonë që këtu ndodh një agresion mbi vlerat tradicionale të njerit shqiptar dhe të familjes shqiptare. Cilat janë mekanizmat për të mbrojtur kësaj do të flas pak më vonë. Problemi i madh, shumë i madh, në Kosovë, dhe Kosovën e pas luftës, po të para luftës edhe më shumë, është kriza e shkollimit. Na kena shqyrëzotit shkolla në përkrejt katumet e krejt qytetet, por na kena shkolla me emën, por shkolla të mirë fillta, të cilat përgatisin kuadra të kvalifikume, përgatitin kuadra të përgjithshme, për fatkesh nuk kena shumë. Unë jam profesor universitar dhe po ju tham një gjë me keqardhje. Nxënësit që në vitin e parë të studimeve në fakultete, nivelin e dijeve e kanë as të dobët, sa që është e pa mundur të bëhet një reformë universitare me atë nivel të dijeve të njerëzve që vinë prej shkollave të mesme. Nuk mundeni me marrë me mend që njerëzit vinë në universitet dhe nuk e dinë as drejtshkrimin, as nuk e dinë historinë kombëtare, as nocionet elementare sociologjike nuk i dinë. Kështu që kjo krizë e shkollimit, ky kvaliteti do të shkollës të rinjve tonë nuk u jep një vizion për të ardhmen e tyre. Ata e kryjnë shkollën e mesme pa e pas qartë çka janë, kush janë, çka duhet të bëjnë me jetën e vet. Dhe ata janë të lëkundur si era. Në një shoqëri të keqe, një herë ose dy herë me urgjet ata shkojnë xhanej pse nuk e kanë formuar një botkuptim stabil për veten e tyre, për të ardhmen e tyre, e cilin botkuptim pasi dyshim ndikon shumë shkolla që ta krijojnë. Prandaj kjo është edhe apel, po them për gjithë ne, njerëzit e vullnetit të mirë, që të mendojmë nëse nuk mujmë me ndru politikat qeveritare në këtë fazë. Na si prind, na si njerëz, mujmë me ndru politikat në familjet tonë. Duhet me gjetë forma të motivimit të nxënësve që të mësojnë, të mos emën padihava në shkollë me një libër, edhe të shkojnë pa mësuar dhe kthehen pa mësuar. Duhet të gjenden forma të motivimit që këta njerëz të marrin dije, të përgatiten për jetë, sepse jeta është e vështirë, edhe me kusht, me qenë të suksesshëm, jeta ka shumë probleme, jeta ka shumë ballafaqime me vështirësi. Por nëse nuk jena të përgatitur, atëherë në konfliktin e parë, njerëzit e ri kthehen, dhe kur kthehen, krejt çka bojnë është i kthehen gotës rakis, ose i kthehen drogës, ose i kthehen prostitucionit, ose rrjeteve të trafikimit. Thjesht domethënë janë gjëra që i prodhon mos afirmimi i të rive në këtë fazë kritike që e kanë. Dhe këtu lidhet pas një dyshim edhe ajo që është e fundit këtë numërim, megjithëse ka shumë po nësume jo, kriza e shoqërisë tonë. Jemi shoqëri në përpjekje për të bërë shoqëri, se si jena halata mën, jemi përpjekje për të bërë shtetin, inshallah e bëjmë sa më parë, edhe mbyllim këtë kapitull, dhe pastaj hapet hapësira për të korrigjuar edhe defektet që ka kjo shoqëri, por është një shoqëri në cilën ne duhet të përpiqemi të ndërtojmë një rend të vlera. Kjo është shoqëri në cilën është afirmuar besimi në fjalë, në demagogji. Njerëzit të na janë të prirur me marrë çka i thu dhe jo çka po bën. Kështu që ky
problem është i madh, sepse është produkt i manipulimit masiv. Edhe të mediave, edhe të politikanëve, edhe të patriotizmit, na duhet të ndërtojmë një mënyrë me i pa gjërat ashtu qysh janë, jo ashtu qysh na kemi qef. Na kemi qef me pa krejt ndryshe Malishevën, për shembull, por Malishevën, ata që jetojnë Malishevë duhet me pa kështu qysh është kjo, me këto probleme që i ka, me këto vështirësi që i ka, me ato mundësi që i ka. Nëse nuk mësohemi me e balansu gjendjen reale, me dëshirat tona, atëherë neve na paraqiten probleme psikologjike. Edhe alternativat, shkurt të t'ju thëmë, çka unë mendoj, si mund të ndilet prej kësaj gjendje veçmas rinia për të mbarojt prej dukurive negative. Teori ka pafund, të lloj-llojshme. Një teori që nuk është teori, por është aksion, domethënë është i palojshëm, i pandryshueshëm, është që njeriu vetveten e mbron, vetveten e realizon, vetveten e shpëton nëse është i bindur dhe nëse është besimtar në Zotin e vërtet. Besimi në Zot, besimi në Zotin një, njeriu i ndihmon që ta gjejë ekuilibrin me krijuesin e vet. Në momentin që njeriu e ka atë besim, e ka atë bindje, dhe fillon moralisht të organizojë jetën e vet në pajtim me obligime që Zoti ka caktuar për krijesën njerëzore, si krijesa më e zgjedhur në gjithësi, ai njeri së paku arrin të gjejë paqen në vetvete. Besimi njeriu i jep shpresë, i jep siguri, sepse kur i besojmë Zotit, kur i mbështetemi Zotit, ne nuk kemi pse friksohemi prej shefave, ne nuk kemi pse friksohemi prej eprorëve, sepse e dim që nëse na jemi besimtarë të vërtetë, e keqja e pabesimtarëve nuk na arrin. Kjo është një ajet kuranor që po e parafrazoj. Dhe nëse na arrin e keqja e të humburve, si thot Zoti, atëherë do të mësoj problemin sa jemi besimtarë, sa jemi në rrugën e drejtë. Prandaj në këtë aspekt, po them veçmas për rinin, se gjeneratat tona kemi vështirësi pak më të mëdha. Rinia ka më lehtë sepse ka një, si më thanë këto vite shoqër Zotit, nuk jo kena trullov ndërgjegjen shumë me marksizëm e me darwinizëm, kështu që e kanë një vendije pak më të kthjellët. Unë mendoj që rinia mund ta gjejë veten në besimin në Zot në rend të parë dhe në atë që shkon bashkë me këtë besim, që është besimi në engjëjt e Zotit, në shpalljet e Tij, në të dërguarit e Tij dhe në komplementaritetin e kësaj bote në botën tjetër. Sepse vallahi mas 100 vjet asnjë prej nesh që jena që tu s'kena me qenë gjallë, që do të më thonë, ekziston një rend i agës këtë botë dhe i shumës të kësaj bote që është një ligj. Kur nuk ka bova ki dikon Zoti me harun këtë dynjë, edhe ai me jetu ma shumë se sa. Ka disa ligje fizike të palojshme, të cilat na veç duhet me i pa. Duhet me pa qiellin, duhet me pa tokën, duhet me pa ligjet fizike, duhet me pa këtë rend, edhe me ditë që për Zotin nuk u kriju pa hiri, se nëse unë e marrë këtë gotë tash edhe përplasi për to, ajo merr mendje që mundën mu bo rruzat e kësaj, mu bo rruza, mu bo diçka e bukur, prej rastësisë, prej kaosit, prej, si më thonë, dhunës, a bëhet krejt kosmosi, a bëhet krejt rregullit, ty bën mërat. Kështu që, domethënë kjo është një gjë për cilën njeriu nëse këtë mënyrë e vështron botën së jeton dhe vetveten në këtë botë dhe rolin e vet në këtë botë, atëherë rrin me kuptu diçka. Rrin me kuptu se gjithmonë ka shpresë, gjithmonë ka rrugdalje dhe ashtu njeriu bëhet i durueshëm dhe bëhet i aftë për përballojë vështirësitë në jetë. Kjo veçmas vjen po them për të rinj, të cilët janë nga natyra ma impulsiv, ma të ndjeshëm dhe që shumë herë dëshirojnë ma shpejt të realizojnë disa dëshira, kur nuk rrinë me realizu, ashtu si ata mendojnë, ata deprimohen dhe ata pastaj kanë vështirësi të tjera. Një çështje që lidhet padyshim me këtë është që të rinjt mund ta gjejnë shpëtimin, prehjen, zgjidhjen e shumë problemeve nëse lexojnë më shumë, nëse studiojnë më shumë. Kur më shumë në gjuhën shqipe nuk ka pas literaturë të lloj-llojshme
edhe fetare, edhe artistike, edhe shkencore. Dhe të rritë, në vend që të rrinë rrugëve këtë, edhe në vend që të rrinë për kafene këtë, ma mire kanë mëna ditës të lexojnë ma shumë, të fitojnë njohuri ma shumë. Sepse, ajo që unë kam konstatu, edhe që unë konstatoj për ditë, është që kontingentet më të mëdha të njerëzve pa punë janë të njerëzve pa shkollë, të njerëzve pa zanat, të njerëzve pa aftësuar për të kryer punë. Përndryshe njerëzit që janë të aftësuar për punë, kur pa punë nuk jesin, qoftë edhe në një vend ku ka papunësi. Prandaj, nëse të rritë mendojnë që krahas ikjes të dukurive negative krijojnë hapësirë për veten e vet, që të jenë dobishëm për veten dhe për familjet e veta, për një men duhet të studiojnë ma shumë, duhet të mësojnë ma shumë, duhet të përgatiten ma shumë për jetë. Nuk mundën me e kalu jetën me ondra, se një vit ka më bu ma mirë, por duke mos punu për atarme në cilën do të bëhet ma mirë. Ma mirë mund më bo, Zotin mundin nuk ja hupë kërkuj, as besimtarve, bili as pa besimtarve, Zotin mundin për këtë dynjo për e bëj nuk ja hupë. Prandaj njerëzit duhet, na të gjithë duhet ta kuptojnë këtë punë. Duke përgatit për këtë takim, shletorëva diçka dhe pash një dukuri interesante në Angli. Në Angli ka një tip të rinis, që quhen nerds dhe janë njerëz që nuk duhen të shkojnë në shkollë, nuk duhen të punojnë, dhe që merren ekskluzivisht me delikuencë, narkomani dhe me problemet të kësaj natyre. Pash një shifër që Britanisë i kushton 7 miliard funda në vit mbajtja e këtij kontingjenti të të rive, të cilët domethënë janë të çkyçur prej përgjegjësisë shoqërore. Mundi me marrë me mend domethënë sa vështirë është për një shoqëri nëse prodhon këtë lloj kontingjenti të njerëzve të pahajër. Britania me nëzirë përballon, po Kosova e vogël, Kosova e varfër, Kosova e shkret, qysh mund ta përballoj nëse ne do të kemi kontingjentet njerëzve të pahajër, kontingjentet njerëzve që prodhojnë fatkeqësi për familje, për shoqëri, për Zotin do të gjunjëzohet kjo shoqëri. Sepse liria nuk kena me mujt me hangër, liria nuk është racion gjihad, liria është një kornizë në cilën na manena mujt me vendosë fotografit tona, me punën tonë, me mundin tonë, me angazhimin tonë. Por pa punë shumë dhe pa angazhim shumë, aske punë nuk bëhet. Edhe e fundit, që në fakt në një vend e përmenda, neve na ndihmon, na qetëson dhe na jap shpresë një gjë që ne si besimtarë dim, që ekziston ndërlidhshmëria absolute ndërmjet kësaj bote në cilën jetojmë dhe botës tjetër, në cilën ne do të shkojmë pasi këtë vdesje. Dhe nëse këtë gjë kuptojmë si ndërlidhje, atëherë ne do të hapim një vizion që edhe këto fatkeqësive për të cilat kalojmë këtë botë, janë vetëm sprova me të cilat ne sprovohemi dhe nëse këto i përballojmë, atëherë Zoti ka na shpërblyme të mira edhe në botën tjetër, edhe në këtë për edhe në tjetër. Dhe në këtë mënyrë dalim prej guacës, dalim prej kurthit, se nëse kena pas një fatkeq në një dashuri, nëse dikun nuk na kanë pranuar në punë, se na kanë bërë me hile, nëse nuk na kanë pranuar në fakultet, që na kanë bërë pa të drejtë, nëse kemi këtë vizion të gjanë për jetën, atëherë ne ma lehtë do ta përballojmë atë padrejtësi ose atë fatkeqësi, do të mobilizojmë energjinë dhe do të gjejmë zgjidhje tjetër. Për njerin e gjallë gjithmonë ka zgjidhje, por zgjidhje duhet t'i kërkojmë, për zgjidhje duhet të punojmë dhe duhet të jemi gjithmonë të bindur që kur punojmë mirë, Zoti na shpërblet. Edhe ju Zoti ju shpërblet që ndëgjoni se nuk është pak e zgjata. Falenderojmë profesorin Miladin Kasim që të prezentojë dhe programin e vazhdojmë me një ilahi nga Adem Ramadani dhe Hafez Gjemail Nuhiu, pastaj duke vazhduar me një poezi të recituar nga Donik Hoti dedikuar rinis.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nuk ka kujdes me zonë nuk jam mirë, po çka më bën? Çashtu ka njerëz që shëndin të thotë, njëri u planifikon përse Allahu të cakton, por do të mundohem me dhënë hakun tim, inshallah, më vjen Allah. Një gjë shpirtin më ndon, nuk e di as veç ka kam. Një gjë shpirtin më ndon, nuk e di as veç ka kam. Të lutem Zoti tregon, zemrën time ka iman. Të lutem Zot mu tregon, zemrën time ka iman. Mu gjunohet kanë babem, nuk folën Zot me të përmen. Mu gjunohet kanë babem, nuk folën Zot me të përmen. O Allah ti që jepje, gjallë zemrën se m'ka vdek. O Allah ti që jepje, gjallë zemrën se m'ka vdek. Asu m'gope Assugo nefsi me mëkate dëfrim. A nuk e di ku kam me u pendu me notu i kam. A nuk e di me u pendu me lotu i kja. Bagjonohen në shesi dhe me ndonas kur se di. Bagjonohen në shesi dhe me ndonas kur se di. Hiç prej Zotit nuk e që të sheku do që je. Hiç prej Zotit nuk e që të sheku do që je. Pse rini, që është kështu që më kupton? Fjallët e Zotit, pse i kundërshton? Pse habitesh e bën sikur nuk din? Pse fjallët e Perëndis i mohon ti? Më thuaj, pse e mohon librin hynor? Pse nuk sheh kur shkele kur shkon? Pse nuk mundohesh ta njohësh veten, ta zhdukesh të keqen? Pse nuk ja hedh një herë syt gjithësisë,
të shikosh edhe të bindesh me fuqinë e Perëndis. Ti mendon se do të jetosh sa të ekziston buta, të veprosh si të duash. Jo, do të plakësh, do të trejtesh, prandaj mendo. Ndalu një ditë e shiko plakën dhe i analizo. Thuaj vetës, e rënë do të bëhem një ditë si kjo, pastaj çka? Eja rini si lulja në tokë. Dhuratën më të çmueshme të fali i mondi i Zot. Shmangju mashtrimeve që të bën djalli, se do të vi një ditë për ne vaj halli. Rini, ti je si lulja në pranverë, zgjahu e mos rinë derë. Ç'ke hyrë në një errësirë pa drite nuk sheh as pak, apo nuk e frikë. Allahu të zbukuroj në formën më të mirë. Që bëre vetës, a nuk e mëshirë? Mendo t'i jetosh pa kur farë llogarie e ta bësh veten mjet për parësie. Mos hum dhuratën e Perëndis, mos e përbuz veten o pritje e lumturisë. Mundohu të jetosh rini në Islam dhe ta gjësh veten në Kur'an. O Zoti i madhëruar, të gabueshëm jemi. Falës, mëshirues, vetëm ty do kemi. Në mbikëqyrjen tënde gjithmonë do t'jemi. Më udhëzoh o Zot, vetëm ty do themi. Faleminderit. Fjala e japim hoxhës së nderuar, profesor Shefqet Krasniqi. Ullur s'me flasë. Jo që nuk jam sëmë për ullur, por bahan që të në pava të mrapa, me ma afro që të matë, ose së të avullimin që të matë. Se në ndërë. Ndërruar kryetari komunës, drejtori gjimnazit, Hoxhallar, politikan, musafir, kolegë të mi, vëllezër dhe motra. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kam derin shumë që t'i jem sot musafir në këtë vend, i cilë një kohë ishte qyteti vetëm i çliruar anën Banë Kosovës. Dhe t'jeni të bindur duke ardhur rrugës, më kujtua një intervistë të cilën në atë kohë dha një lider Vjoçikës për këtë vend të bekum se është çliruar. Subhanallah. Prapë okupu, për Zotit deshti dhe prapë shtiru. Dhe shtiru, insha Allahu, deri në kiamet. O shtirua, fjallë shtirua, fjallë madhe. është fjallë më madhe se sa që mund të kuptej njeriu më shtiru me arrit një liri. është më madhe. Më shtiru nga okupator, armik i Zotit, armik i njerëzve, armik i kësaj toke, armik i vetë vetës i shkreti, i mallkuar dhe mallkaj Allah. I shtiruar edhe nga idet komuniste, ateiste, të cilat foli paka shumë profesori më herët, që është edhe një ekspert i njohur e atyre ideve. Dhe shumë për juve njëhin më mirë se oni. I shtiruar nga shumë gjëra. Kryesorja sa jemi të bashkuar, dhe nuk i du të maskujt vetëm Allahut. Jemi të lirë, dhe jemi të lumtur, dhe jemi falënderues Allahut, që Allahu na mundësoi të kthehemi në shtëpia tona, të adhurojmë Allahun në vendin tonë, ku Allahu ka deshur, dhe në urtësinë e vet
edhe këtë pjesë kësaj toke, edhe toka është e Allahut, e kishte ndryquar me iman, me nur dhe me dritë që sa shekuj. Janë përpjekur atë me qëta Allahut, të një pasnjëshëm me shujt nurin e Allahut, dritën e Zotit, dinin Islam, por gjithmonë kanë dështuar. Dhe në emrin Allahut, edhe këse radhe kanë dështuar, edhe dhe dështojnë deri në kiamet. Thjesht, sepse dini Allahut është më i madhe, nuri dhe drita Allahut është më e madhe se sa që kanë mundësi të shuajnë atë krejt krijesat Allahut. Jemi të kuar për të diskutuar për dukuritë negative në shoqëri. Tem e madhe. Më e përkufizuar mua më janë cekur se alkoholi, droga dhe prostitucioni, natyrisht që më të mëdha përfuten edhe tjera të thora zinën tu. Unë thjesht organizatorët të këtij tubimi, pasi që kam falenduru dhe falenderoj prapë, u kam thonë se këtë temë është shumë e gjamë, është e gjërë. Për këtë ka material me folë shumë, sepse dohet në kamdë të ndryshme me shkillu. E ne nuk kemi qef veç me blaf, e ka la blak fjallë, por me thonë diçka që nash ta përfitojnë. Sepse Zoti e dinë dhe dëshmonë se e kemi obligim, Zoti na ka obligu, që të mundohemi krejt i madh dhe i vogël, në veçantia ata të cilët kanë sy dhe shohin me ta, dhe kanë mesh dhe me ta ndëgjojnë, dhe kanë men dhe me tu logjikojnë se duhet të kontribuojnë në përmirësimin e gjendjes së kësaj shoqërie. Ja kemi bërë që vllazni dhe motra kësaj toke, krejt mundin me jalam, edhe pikën e fundit të djersës, ja kemi bërë dhe krejt kena paguhet shumë të Zoti jonë. A ka kontribut më të madh dhe njerëz më të lefshme që e derë njeriu se sa njerëzit që e derë për të mirën e popullit vet, të rinisë vet, të ardhmeve, të shoqërisë së ardhme të këtij populli të cilët me emrin Allahut Azza wa Jall do të kenë do ditë më të mira se ne. Unë kam menduar gjatë për këtë temë dhe thash se material ka shumë dhe do të mundohem mos ta zgjat shumë, për atë arsye mora dhe orën e qita përpara. Bëni sabër me mua një gjysore. Inshallah nuk e zgatë. Dukurit negative në shoqëri, cilës mja nis dhe cilën me lanë. Me folë përpara për alkoholin, ja vlen, a që është i poshtë, a që është armik i njerit, sa që ata që pinë nuk e dinë. Dhe mjafton që pejgamberi ka quajtur nënat këqijave. Po me bo me folë për drogën, është një deti pa fund, i cili ka përfshirë 4 anë të botës. Po me folë për prostitucionin, e udhu billah, Allahu na ruaj, cilën me lanë në qëra i ka. Dhe shumë prej neve jenë arri, jena bëbura dhe s'kemi pa alkohol me syre. Krejt që kemi pa, ndoshta dhe një shishët birës, dërsa alkohol e tjera, se kemi pa lojnë të tjera. E mund të jemu me pia ka pi dikushën ka ton krejt, ase ka pi, edhe të ka pi mshet. Ta mëmë si kur që Ramazanin, të cilët e kanë agjeruar muslimën thojë se 90% në Kosovë. Deri vënë, edhe e cilë e ka hamë Ramazanin, e ka hamë mshet, se kanë marrë, thjesht. Mës pas qenë friga Allahut, ka qenë turpin dhe njerëzve. Edhe alkohol, ka pi njerëzit më sheft. Por, me hapjen e dyrëve të kulturës të Evropës, me ardhjen e kulturës të Evropës në Kosovë dhe bashkangjita në një globë, në një bërë me Evropën, në flasë nga kultura, se kultura i kalen murët e kufejve të shtetit, të kalen, nuk të pyt murët kufejve të shtetit, ka ndryshu punat e këni shumë. Ka ndryshu dhe është bërë një dukuria randë shumë e përhapër. Ne kim vënd dhe pak alkoholin, por për me tërgu dhe me kuptu më mirë domën e malë që ka alkoholin, unë do të ceki të qka rrëth kësaj dukuria në Evropë, e pasaj në Amerikë,
dhe që të regoj diçka që ndoshta për shumicën e jua për një pjesë madhe është për herë parë në dëgjani, dhe është shumë interesante. Shoqëria bashkëkohore evropiane është e drejtuar më të madhe drejt pirjes së alkoolit. Duke menduar thjesht se ata kanë një kënaqësi të shpirtit, një dëfrim, një kënaqësi, duke menduar se ata kanë një harresë të problemeve të mëdha ditore dhe shoqërore, familjare dhe sociale që i paraqiten atyre për çdo ditë, spaku për një kohë të caktuar. Natyrisht, duke mos ia vënë veshin ata fare se alkoholi është një turp i madh, është një dëm shumë i madh, është një përshtatësi e madhe ku dëmet e tina janë ekstrem më të mëdha se sa dobit e tina. Por ata janë drejtuar drejt kësaj rruge, sepse thjesht kultura evropiane është ndërtuar mbi një parim. Nuk i ka dy parime, ka një parim. Me knaq, epshin tënd, me rahatue, me abo veti, qefin ata që ata dënë shpirtit edhe kaq. Kjo është parimi tyre. Duhua, knaqem, në gjatë kësa jete. Pa më rësisht të pasoja ka, du të knaqem, është parimi tyre. Të ngopi epshet e mija, shumë thjesht. Dhe jo vetëm mosha rritur të cilët janë hudhur me të madhe drejtuar të alkoolit, por edhe moshat e vogla, deri në 7 vjet, fëmijë janë klasë parë, dhe parashkollore, deri në fakultet dhe deri në pleqëri, janë të drejtuar drejt pirjes së alkoolit me të madhe. Në një statistikë që është bërë në Angli, për sa për këtë pije alkoolike, i ka dhënë disa statistikat çuditshme, ku janë me kuptu se sa shpejt dhe sa shumë është shtu e pija alkoholike të ai popull që nëmrohet në Evropë, djepi kulturës evropiane Anglia. Djepi kulturës evropiane, ata krenohen me te. Prej vitit 1938 deri në vitin 1969 është bërë një statistikë, ku bira si pije përditshme në vitin 1939 i kanë pije 25 milion bërmila. Di shka për 25 milion bërmila? Bërmila, naftë, se fem bërmila. 25 milion bure. Barela, po. 25 milion. Në vitin 1969, 33 milion pikë 39 milion barela. Nuk i cekin me styre. Ndërsa pijet alkoholike në vitin 1938, 10 milion gjallon, atë matin me gjallon ka 5 litra, se s'matin me litra, ta se ljove. Ndërsa në vitin 1969, 17,54 milion gjallon, se fa gjallonat kanta. Po. Gjatë që jetë me kuptu se përmi 900 milion funta janë hargjuar në pije alkoholike mbrana një viti në Angli. 900 milion funta. Kjo është do një madhe humbje madhe ekonomike. Kjo është ilustrim vetëm në Angli se përket krejt Evropës. Me shku në Amerikë. Statistika e pëse 95 milion Amerikan janë narkomanus të alkoholit. Dhe se mrana vitit 1960, 1970, 26% janë shtuar popullatët e cilët në narkomanojnë e përdorin alkoholin. Dhe ka në konkludim, është në përfundim se pjesa dërmuese e krimeve të cilat bëhen në Amerikë rezultat të saj në pijet alkoholike. Në vitin 1970 është paraqitur një punim para Kongresit, para Senatit Amerikan për njerëzit të cilët të përdorin alkoholin. Dhe ka ardhur tese, 95% për atyre që përdorin alkoholin janë njerëz që punojnë. 5% janë ata që nuk punojnë. 25% për tyre janë femra të cilët e përdorin alkoholin. Dhe pjesë dhe krimet, pjesa dërmuese e krimeve që shtashët rezultate e alkoholit. Dëmet e alkoholit janë të hatashme nga ana e shëndetit me 10 trasmundje. Dhe nuk kem kohë me numëru disa prej tyre. Dhe mjafton se ka ardhur në një punim shkencor
se 10 deri në 12 vjetë shkurtohet jeta njeriut I cili e përdor alkoholin, në krahës me atë që nuk e përdor alkoholin. Dhe se 26 deri në 83% të atyre që përdor alkoholin vuajnë nga smundjet e zemrës. Smundjet të ndryshme të zemrës. Asnjë në dynja të shtosh nuk ka që përdor alkoholin. Më mos e lodh më shumë. Ai që na ka alkoholin njëri gjallë që dynja e shtosh nuk është. Pa I numëruar smundjet fare. Të pas parasysh do me të mëdha, a e pi kërësor që përdu më ardhën e këto, të kësaj dukërie të mëdha negative. Amerikanë kanë bërë një provë të vetme në botë në shekullin e 20. Test. Një numër ju e dini, por tash një numër sigurisht se nuk e dini. Me tregu se ku është kultura evropiane dhe ku është kultura islame, keni kujdes që lutem. E kanë bërë një test të veçantë në shekullin 20. Kongresi Amerikan ka një ujdi thuaj se konsenzus për me ndalu alkoholin me 16 janar të vitit 1919. Ka pru ligj haram alkoholin. A ka diçka që haram në Evropë? Kësaj rrallë për I thojnë alkoholit haram. Në zban me pi alkoholin. Dhe në vitin 1920 futet në praktik ky ligj ku ndalohet alkoholi me pi, ndalohet alkoholi me shi, ndalohet me prodhu, ndalohet me eksportu, me importu. Kërko nuk zë me pas ato në Amerikë, as birë dhe derë të alkoholi që 100% atje. Kështë ka dhe pra Amerikë. Sepse ka pas I shkatërej shëqërin, I shkatërej prishi, nuk ka njerë shnosh, e me njerë smut bes më një mush spitalit, po. Spitalet më një mush, ndërsa në institucionet e shtetit, e me ndërtu shtetin, me ndërtu e qeverine, me që për para miljet e pop, me njerë smut, satakato, me sakata, gjitërima, edhe në krya, se jo në trup nuk qëhet për para. Amerikanë e kanë kuptuar të mirë, dhe kanë thonë, dohet ta ndalojmë. Po, naturisht, këtë ligjë e kanë sjellë pas punimeve shkencore, pas studimeve gjata, të cilat u kanë sjellur kongreset dhe senat amerikan, prej mjekve, prej analistave, prej politikanëve, sociologëve, ekonomistave dhe njerëzve tjerë, të cilët I kanë shtjelluar dëmet e ndryshme të gjitha kandet, veshtrimet e alkoholit dhe kanë thonë nuk ka tjetër rrugdalë vetëm do të menaj. Nuk ka rrugdalë tjetër. Ata se këtu me thonë, no ju njerëz, pun ilahe illallah, pa buhë musliman. Pa buhë musliman e lojna ma kalaj. E të këtyru, a ka mujtë me nana s'ka mujtë. Në dëgjën e mujtë lukën bëni sabë. është derë njërë se madhe në Amerikë dhe zëve motra, për mi vedgjësu tash popullin, për pas që futet liqë, dhe dënohet a I cili me të zijet alkohol, banë, në gjepë, në shpil, shqitore, në kerë, në rrugë, në dyqanë, dënohet, për pasaj dhe të me bindë miljetin. Dhe naturisht të kne parim në islam është, po sa parim dhe këtë botës është. Mënyra me I mirë për me ndalu një sen, apo për me shtinë praktikë, është me bindë miljetin, me I bindë, me I vedgjësuar. Për të vedgjësuar shoqërinë, Amerikanët kanë shkruar hiq ma pak se 9 milion faqe që sa. 9 milion faqe janë shkruar. Po. Tu I cek domet mjekësore, shoqërore, sociale, morale dhe të tjera. Dhe hargjimet e përgjithshme tash të informimit për me djesuar shoqërinë amerikane u kanë kushtuar hiq ma pak se $65 milion. Për me bedjesu miljetin shoqërinë se nuk bën me pi Amerikanë alkohol. Po. Test. Hapi qëlluar, por fundi I dështuar. Dhe janë mbyllur të gjitha kafenet të cilat qesë alkohol, këso kaj kanë alkohol. 100% musliman, kafenet kanë alkohol. Atje 100% katolik ortodoks, asë një shisha alkohol nuk zemë me kanë. Shëpshë sjellë Allah Azza wa Jall, dhe janë mbyllur. Por nuk kanë kaluar pak kur kanë filluar më përhap në shefta si mënyrë sekrete, shtëpijat të cilat në përto pijet alkoholi. Dhe mrena pak muajve,
o shtuar shumë fish interesimi për alkohol, se natyra njerit e kur janë në sen, je bën ma kurështarë, ka qef tash ma shumë. Dhe o shtu numri atyre të cilët kanë pas dëshirë me pi alkohol. Dhe janë detyruar Amerikanë brenda vitit 1920, 1933, gjysmë milioni njerëz me shtin burg, të cilët i kanë zanë në për mënyra të ndryshme që kanë keq përdorur, pra kanë përdorur alkohol, kanë shit, kanë vlerë se kanë pi. Gjysmë milioni njerëz me shtin burg. Po. Dhe kanë qitë para gjyqit njerëz shumë, të cilët e kanë eksportuar, kanë importuar, kanë prodhuar, ata kanë marrë dënime dhe matranda. Pra, janë dhedhur njerëz shumë krejt shtetet amerikane prej vitit 1920 deri në vitin 1933, sa ka zgjatë kjo afat i testimit për me ndaluar alkoholin. Dhe kanë qenë shumë serioz për të zbatuar këtë ligj, por shkretet në vitin 1933 në fund janë detyruar edhe një herë më mbledh Senati Amerikan, mbledh Kongresi Amerikan, me shqyrtuar këtë ligj dhe me prue vendim se ju njerëz Amerikan nuk e lojnë alkoholin. Dohet mja bo njerëz në halal prapë. Dhe në janar vitit 1933 kanë pru vendim se me leju e pjetë alkoholike deri 3%, si bira. Dhe në 10 orë të njëjtit vit, 1933, ja kanë bu halal, kanë leju krejt pjetë alkoholike qysh ka qenë ma herët. Dështuan, dhe thëtë qëvët aty një kongresmen, dhe thëtë për aty një burrave të mëdheja të thëtoju njerëz. Ne pushtetarë, qeveritarët jemi të bindur se alkohol është të dëmshëm, por populli amerikan nuk e kupton se alkohol është të dëmshëm. Dhe në punë me faros këtë popullin e kaq. Dhe krejt këto 65 milion, e këto 9 milion, 65 milion dolar, e 9 milion faqe, e ato hargjime, ato munde dhe këto vjetë, krejt shkuan huq. Shkuan huq, dështuan. Për menal atë që ka ne në islam e kemi shtjelluar dhe sëqaruar që 14 shekuj. Me në pyt neve dikush sa parën avdohen neve në islam, sa kontribut i madhën u dasht për me mon alkoholin. Dhe në anën tjetër, a ka pas kush në botë që pinë alkoholin ma shumë se Arab? Arab kanë qenë nënë alkoholin këtë dynja. Ata, la ilaha illallah. Ata kanë qenë njerëz shumë interesant, sa që ka knaqë shpirti edhe të thurë vargje për verën, për alkoholin dhe lloje tjera, vera ka qenë me njohur të ta. Po, ata e nuk ka thurë vargje, e kanë gjitë emra shumë të ndryshme. Ta kanë qenë njerëz, la ilaha illallah. Veç islami që ka shpëtuar. Pse Evropian të shtun, pse islami arriti sukses të 100%. Sepse Evropian të thirë qysh tash në fillën, realitetet me thamë, tjetë që ka tjetë, ndash kunder, ndash pra, tjetë qysh tjetë. Nuk i kanë bashkuar anën e shpirtit dhe trupit, do vazhdim. Jenë munduar atë çdo gjë, mja dhanë anës fizike, anës materiale, kanë ndërtuar kulturë, kanë ndërtuar civilizim, kanë ndërtuar shkencë, kanë ndërtuar teknologji, por kreqa të që kanë ndërtuar janë duke rënuar me dur të veta, se të pitë, të dehur. Dhe sa të pashtu i kushtu Evropës shumë të për shtrejt. Dhe jenë duke pa se që se ke profesori për atë pjesë të rinis në Britani, para e vesh Britani, edhe krejt në ndë tjera e në ka shkojnë drejt një degenerimi dhe një shkatërimi të rinis hata shumë. Po. Dhe këtë vesh me alkohol, e më slasëm atje me drogë dhe në prostitucion e tjera, më slasëm. Dhe nesër mbetet korrikat parlament dhe mbetën korrikat të mëdha njerëzën intelektual fatë se krejt që në borë rrugaqa, krejt pashkull, krejt smut për në europsiatri ka nevoja atje. Smut, islami arriti me 3 fjallë, me 3 hapa, bashkëtu. Atëherë kur e bashkoj, anën fizike, materiale, me anën e mbrëmshme shpirtërore. Se deshte, realitetën nuk më hohet, kë njeri ka një diçka që quhet anën brendshme, ajo është shpirt. Dhe ka nevojë të ngopet sikur se trupi që ngopet me ujë dhe me bukë, edhe me gjumë, edhe me pushim. Ka nevojë shpirti të ngopet me diçka.
E Islami e ngop shpirtin, po nuk e lënë edhe trupin. Dhe njëherë shkallën e parë, fjallën e parë ka shkuar mja të tërjek njerëzve vrejtjen. Mjë të regu thjesht me gjisu, se o ju njerëz që kjo alkohol të cilin o që men dhe t'ju masdina, kjo është dëmshëm. Dhe njerëz të meqëm, si ta kupton se është dëmshëm, thot une, a kam men, me qfarë men e shti senin e dëmshëm goj, në bark. Për atë arsye me shumë herë thëmë, pasi argumente nga Koran dhe nga hadithi. Njeri me men, kryt plët men, qka që marë? E plët men, e me pi alkohol, e me pi drog, e me pi dohan, me mushtë të plët barkin hop, a e punë vesh njeri e bërë. Hajvan nuk e pinë. Vallahi nuk e pinë këtë respekt që për e që të përdorin, apo në halal, po edhe hajvan që në krijesat Zotit. Vallahi nuk pinë dohan për jetë. Asa alkoholi nuk e pinë. Me zërjatin të birra hajvane për fryve për më qëfry ka njëherë. Nuk pinë, as drogës tamë. Njeri e bëndurë, me merë që i kanë kryt, njeri e ullë vetën ma të të se shtaza. La ilahe illallah. E me qka dalohet njeri pe hajvanit për e zërë, Zotit? Dalohet me menë, o vazhni. Dalohet me menë. E ka dalohet Allah, ka privilegjuar, vëllë ka të kërrën në Beni Adem, ne kemi ndëruar e kemi ngritur njeri unë shumë. Pra, hapi parë nuk bënë se është i dëmshëm, dhe nuk bënë e pi, po që është i dëmshëm. Dhe një lupa që shenë ma të meqëm, e na, hapi i dytë e namazë bënë me hidehë, se në vendë se me madhru Allahu, e shamë Allahu. S'banë. Dhe pra po largun edhe ma shumë i numër i madhë, i dyfisht. Dhe hapin e tretë, kur zemra mush me iman dhe kur njerëzit më thanë urdhërë Zoti ju, në qka të ma thua është i neve, thonë e bajë punë, o kry, zbrita jeti Koranori në melhamru, o l-mejsër, o l-ansabu, o l-azam, o rrigjësun, me namel i shëjtani për që të një buhu në allekum të flihon, me të vërtet dhe pa pikë dyshimi alkoholi dhe vidjojë dhe tjera, janë punë të shëjtanit largoju një atyre, nëse të një tjeni të shpëtuar. Wallahi nuk ka pas nevoj me prujë liqë, për me ndëshku, as me mërqëtu, as me vedjesu ma shumë, se përse në Amerikë me hargju $65 milion, por me zbritin e këtja jeti Koranor, e nesë e thët, e nesë ka qenë gjalli i rija të herë, në shëptori pejgamberit a.s. Thët, unë e vetë, e ku pas në dorë shishet, dorë shishet edhe gotën, të shërbi filanit e filanit e filanit. Kur ka arë njeri thëto, ju njerëz, asin të gjuhë që po alkoholi harama? Jo, valla. Ka zbrita jetë po haram, që të pigoje gjuje, o kry, kaq. Përfundoj misionin, edhe se cili po hajnë pimer shishet, pimer kacat, ata kanë rezervu me kacat, pimer kacat e pidirë sa që rrugte me dinës ka nesë me alkohol. Po, vlasni. Dhe përfundoj kjo punë derin kiamet. A gjithë musliman që besan Allahun dhe ditën e gjykimit se ka me dalë para Zotit hapin alkohol? Ja. Nuk gjithë. Natyrisht argumentet për alkohol në islam janë shumë ta. Janë rëtranda. Ka delim trandë sepse është shumë i poshtë. E se këma jetin Koranor. Pastaj, ka arë hadith pejgamberit a.s. se Allah i ka mallkuar. E ka mallkuar alkoholin, e ka mallkuar atë që pin alkoholin, e ka mallkuar atë që e shërben, e ka mallkuar atë që rënë sofër ku pjet alkoholi, e ka mallkuar atë që e shet, e ka mallkuar atë që e prodhon, e ka mallkuar atë që e transmeton transport, e ka mallkuar atë që e çon atin atje. 10 persona të mallkuar, të cilët kanë lidhje me alkohol. Dhe ka thonë Abdullah ibn Umar radiallahu anhu shati pejgamberit alayhi salatu wassalam, sillet në ditën e kiametit nërkamenuesi alkoholit, ftyra tina ju ka bëhe zezë. Sytë tina ju kanë qa, guhe tina i ka dalë deri jashtë në gjëks, edhe rjedhë jargë. I vjen era keqe krejt krijesat Allah që janë mahshër vend të bimi gërditën prej erës traun tina. Thot, mos i japni selam, mos e përshëndetni atë që pin alkoholin, mos e vizitoni atë nëse smuhet dhe mos përcillni gjenazën e tina nëse vdes ai. Sa jo është i poshtë. Ka thonë Ka'b ibn al-Ahbar ka qenë prej tabinëve prej i cili kanë jahudi, po musliman, thot vallahi me pi një gotë zjarë,
ma para bëj kabull, se sa me pi një gotë alkohol. Ma para pi zjarën, se sa pi alkohol. Po vlasë. E sot muslimën të tonë, bia dhe bijtë të tonë, vëzët dhe motra tona, e pinë alkoholin. Nuk e dinë se çfarë do me thamë, nuk e dinë se çfarë pasoja ka në këtë dynja, dhe ne herë për dalin para Allahut. E ne si muslimën para së gjithash. Fundit ne kemi ligjet e Allahut. Që ta lejen shtetit, që ta shtetit pa pare, që të nxit me prodhue, me blere, stimulon, por ma ka ndaluar Allahu. Nuk ka njëri në këtë dynja që mbind në bërë një haram që më ka ndaluar Allahu. Sepse jam i lidhur me Zotin, para se më lidhur me shtetë. Dhe respekti shtetit është nën respektin e Allahut të madhruar. Nëse kalojmë alkoholin, natyrisht në një pasqyrë shumë të shkurtër, përndryshe për të ka shumë me folë, dhe shkojmë te droga, gjithashtu shpejtësi të madhe, e gjejmë se këtë viran, shkrepe këtë droga krejt. Kjo është e njoftur një 6.000 vite para linjës Isaut. Shumë e maqënështë. Por ju e se sot që përdorët, është përdorë si bari, ku kam përdorë për disa smundje atje, me vënë ka përdorë për disa magji. Disa civilizime të shteteve të ndryshme kanë përdorë për sklavët e tyre me dhamë forës me punu si kuali. E disa pasaj një kanë përfituar, edhe kanë përdorur edhe në aspektin mjekësor për të dehur njerëzit për ndërhyrje të operacion. Gjatë që është halal dhe është justifikuar ajo punë. Tha ndryshe, me ecë ma shpejt, droga nuk e ka marrë atë famën e saj në botë që sheka deri në gjysmën e 2 të shekullit 20. Pra mas lutës dytë botërore dhe në këtë ka filluar më të madhe e shkret, më përhapën krejt botën. Natyrisht, rrapik dëshime. Droga është smundja më e rrezikshme e cila i ka nosur dëshësia. Ja kalon alkoholin. La ilaha illallah. Nëse alkoholi e prishin një person në familje, nëse prish një pjesë të shoqërisë, droga e prish krejt shoqërinë. Dhe çka më rëmendja se drogën e kanë përdorur edhe në luftra qeverit ndaj njëra tjetrës për ta shkatruar dhe paralizuar një ushtri të plotë. Luftën e dytë botërore japonezët kanë përdorur drogën kundër kinezëve. Sepse mja nisë me pluma me vra kinezë, s'ka pluma, s'ka kinezë, shumë njëra të qetë. Mi dojë për para me gjithë nuk më një del atyne, edhe në kujtu japonesi për aty në truni, jenë kujtu ka thonë për hape drogën të ta. Për hape drogën e paralizën në shtrim, dhe kështu kanë arritur sukses. Pra e shkatron shoqërinë krejt, është smundja më e ranë, e cila ka noset shoqërisë sonë bashkëkohore. Për atë arsye krejt bota, nëse është ka qenë Amerika vetëmja, e cila ka bërë test për më ndalu alkoholin, dhe sot ka ligje të rënda në Amerikë pra këtë për realitetin. Dhe sot ka ligje shumë të rënda në Amerikë, me bërë me të nxame shishën dorë në rrugë, disa shtetë Amerikës marën për i denimit. Po, ka ligje të rënda, por jo s'ku të shkanë qenë ato 10 vitet e kaluara që thamë të shekullit të 20. Si të qoftë, nëse ka hapësirë nga pak me pi alkoholin në botë, për drogë janë ma ekstrem, krejt njerëzit me men krynë botë. Musliman dhe jo musliman. Sepse të gjithë janë të vetëdijshëm se droga është një helm i cili shkatron rinin krejt e çon poshtë. Dhe mjeresh dhe kuku për neve, që duhet me pranu një realitet, e qa kemi ditë në qa është alkohol, droga. Nëse kemi ditë për alkoholin me emën, edhe kemi pa në herë, për droga vazhës kemi ditë, wallahi keni bindur, unë për vete, kur kam shkuar në Medinë, në Shajt Arabinë Saudite, dhe kam dëgju ka bëjnë dha për drogë, dhe qka është ajo mare? Qka është ajo vera? Pasaj, kuptova, dhe pashë se ishte një me ishte një qka, se jo ma hi. Nuk ka ditë popullë jonë qka është droga, ndërsa sëtë në për gjimnazit, në për shkollat të mesme, mu përdorë droga, dhe mësusat tonë gjallë të kam,
dhe printet tonë gjallë të i kam, dhe institucionet tona me kanë gjallë, anë pse për qalojnë, dhe s'pejecën ta në pitima, po me gjithate, kjo është veç kuku për neve që na ka gjerë dhe s'kem shka bërë. Me i qunë i dritë tonë të pashë si ljotë që ka falë Allah, ma të pashë se këta ujë. Në shkollë mja u dërzu e mësusave, emanet në vlazi, mësusjet është i dyke mas prindit. Prindi o të shpia mësusje në shkollë dhe shtetë është bitë gjithë. Këtu tri janë kërësore. Prindi ka familje, mësusje ka në shkollë dhe në shëqëri, se janë mundë shëqëri konzonsat e tjerë që aje kanë dorë, dhe shtetë është aparat që i përfshin të gjithë, nuk i len me dalë asë kas të jashtë binareve. Mja dërzunë e fmitë tonë të pashë silotit në bankat shkollore dhe me ne këthyë neve fminë e dehur apo me thonë se nuk di ku e ki fminë ti e ti qa ke bate atje. A ke për obligim të me fjamësu fmi stem matematikën 2 dhe 2 dhe 4 dhe 4 sa bojnë dhe ku gjindet Malisheva, ku gjindet Prishtina, që në geografie në sferi apo duhet me edukash një në temë me bo njeri për qatë në prunja. Dhe nëse nuk je jashtë, duhet kërkosh ndim për organeve të shtetit. Se njërës të këqirë duhet mja shkurtu e buhen, edhe mja thy kampë nësë nevoja. E me mush burgjet atje me ta. Qysh sa në Amerikanët i kanë mush me njerë që kanë pia alkoholin, na me mush me ata të cilët na indoktrinojnë dhe shkatrojnë shëqërin tonë. Rënia jonë sot është para një shkatrimit hatashëm në një aspektin e drogës. Reja ka lënë alkoholit, sepse droga është vetëm njëherë sa ta prëvash. Veç njëherë dhere ta prëvash. Dhe më nuk ka nevoj me lutë, po ja i vjetë lutë ty. Dhe të nganë për mas e ke bua rëbë të kamin. Të nganë për mas. Dhe e shetë shpinë e vetë, e shetë nderin e vetë, e mytë nanën e vetë me vikë. Në kam qenë njëherë në rrugë diko jashtë, edhe kur erë apo rrugës duke ardhur në reklam për lexoj në gazetë, se një fëmijë i Prishtinës ka mbytur nanën e vetë, se ka dhënë parën për drogë. Po kujtohem, edhe kur nanën e atij në kanë një personalisht. Po jo fëmijë. Dhe o preka shumë, o mërzita dhe emocionova tha se duhet me bërë temat veçanta. Dhe mi ja prek tronin këtyne politikanëve tonë dhe pushtetarëve. Se o ju njerëz, ju apetini qka është të gjithë shoqërinë e ju. Me myrë fëmiju nanën për drogë, a i mund të bëj krim ma të madhë të qka? Dhe me thonë, e është armik i vetës vetë, a është armik i shtetit vetë, a është armik i krejt dënjas, a është i dëmshëm për shoqëri, a është i dëmshëm për qeveri, a i kushton shumë shtetit. Sa mundi do të hargjohet, sa para duhet derdhet, për një mjeku ata, për një këthyre njëherë që shkanë qenë, ata njëtë që jenë bo viktime drogës. Puna është, apo çështja është tepër serioze do zëvendota. Dhe jeni të bindur se këtu fjalë duhet të thonë në parlament. Dhe kësa biseda duhet debatuar në nivel më të lartë. Sepse unë dhe ju, që si ki profesori më herë të kësparë nuk jemi për tyre, se pas jemi për tyre në ashtë asi shumar, në ndë nuk jemi njerës të cilët mujna më ndërmarë në diska. Por njeriu nëse s'mën e kryjnë punën krej, bile mëselja krej, dhe të një fjallë e urtë atje. Po përna sa të mundesh, këse tema duhet debatohë në nivel të lartë shtetit, edhe në për media, edhe për të bimet më dha, pra edhe kjo prej tyre mund të ketë një zërë të dëpatë, por nivele më të larta. Sepse është pyetje o penzojmë dhe përshpetojmë këtë shoqëri, ose na ike dhe vagoni i fundit të trenit dhe të në shkoj tani më veç në mërë statistikë, që të sa nuk mbetet më atë. Atëherë,
bësh në mëra statistikë, se sa për mysin vetën, sa për mysin prind, sa për ka shtetit problemet ta, sa për kushton shtetit, dhe sa nëmëri damet, dhe nëmëri pasoja, bëhet të vënd mo, çdo gjë bëhet vënd. Pra, damet e drogës nuk du më nalë me nëmruhe, për mësë më marrë kurse tash, do të ndohë mësë me gjatë shumë, naturisht do t'jemi të gjithë bashkë, nga me familjes, nga me shkollës, nga me shtetit e medjave. Të gjithë ja keni bërqë kësaj totë këti vendë, këti populli. Unë si prindë dhe të, a i pysën të tonë ku shkojnë, me këtë rrinë, qka bojnë. Prindi me që më interesohet edhe për kodhave për shpionazh. Për shpionazha nuk me kanë edhe halam, për gjithë haram. Me vetë shokët e bejve tu dhe shokët e vajzave tua, ku ke? Me kanë për rënë qika janë, e ku për shkën djalli janë. E qka bot filan mramit maturës, e si kalut filan eskurzioni dhe atje. Mërë një huri, më lirë, se djallit të rënë, qkoq, edhe që i ka të rënë ka bërrafsh, që të shtinë gjuna. Në gjuna të shtinë të kuku për muë, që e rënova qika. Aty bëne bëndë të qka bëna jo. Po, edhe nga anë e shkollës, harrova me thonë se në Amerika tje prej hapave që i kanë dërmarë, për me vëgjësu shëqërin, ja kanë obliguar krejt institucioneve të arsimit, prej fillores, dhe institucione matnojt, mënyrë obligative me i cekët dame të alkoholi që ka. La ilaha illallah. E nesat mëslima në ka shkollë së të Kosovë, të cilët i cekën dame të alkoholit, onë nuk e di. Pra dhe nuk përbesaj, inshallah dhe dikush në të keqë. Po, ne për kundra zi që e lidhe tash me temin tjetër të moralitetit të zinas, ku nuk dhe të rëzash shumë, ne për kundra zi me fut kësë lanë, e cileve disën shëqërin jashtë me kuptu se pjesë e më të shtrajt i ki tru. Dhe nuk je krijes e shëndosh, në tokë zotit pa i pas tru të shëndosha. E levu me pas hajrë piteje, familja dhe shkolla dhe qytetet dhe shëqëria ku jetonë. Pra, dohet me bërë qëma s'mi fut. Mësim, një pjesë të landës, apo, të arsimit ku mësohem të dukuri, ne shkojmë atje dhe futëm me dukatën qytetare. Qka i mësim në dukatë qytetare? I mësojnë që shme dashuru e djali qike dhe qika djali. Po, i mësojnë dhe marrën pagjes për atë punë, paguhen. Po, se nuk di. Nuk për dikan që dohet me flejt, marrën me theme. Po do ka me kry kursat të një herë, e tani mu martu e... Po... Qashtu. Që kjo në që neve për para, unë nuk po keshë, valla. Se valla i zemra nuk më keshë. Por është një sen një jeftë. I cilë më vend që këtë edukat qytetare. A në gjithë janë edukat qytetare, se kjo edukat. Ceki këtë edukori, kërkon dim për njerëzve ekspert. Le tjetë kushtjetën. I cili mu më interesant se ma ndalë drogën, mës 100%, 90% këtë gjimnazën e beku këto. 70%, 90% dhe shkollat e Kosovës, dhe institucione tjera. Mi tërku me i bind njerëzit se me shtakë mu ka deka e punë, me stupës nuk nale njerëzit. Ne i mësëm njerëzit që është të bëjmë amoralitet, që është të bëjmë zina, dhe që është muruj prej shatëzanis. Apo që është muruj prej shatëzanis. Masa preventive që dohet dërmarë rinja jotë për muruj prej shatëzanis. La ilaha illallah Muhammed Rasulullah. A nuk e din qkretit sa Allahu a qënë dënimin ka se presin të nësëruhen shpej shatëzanis, apo mundruhen shpej sides, të nësëruhen shpej sides, apo mundruhen shpej belave tjera që të qënë Allahu të bareke wa ta'ala, që shka në hadith nuk paraqitet zinaja moralitetin në një shoqëri e që Allah nuk jetë leje më shkatruaj vend. Më një pështën dënimeve të Allahut. Më një pështën dënimeve të Allahut. Zinaja është shumë e poshtër. është shkatrim total i shoqërisë. Ato hemra jenë motra dikujna o vllazin, ato jenë nana dikujna, ato jenë gra dikujna, ato jenë qika dikujna. Ka përshërsi më të madhe se sa mi aprish nderën dhe moralin e njeriu, një qytetarin, një besimtarin, njerit të vetshëm. Ka përshërsi më të madhe
Për atë arsye Allahu Azza wa Jalla ka ndëruar moralitetin zinan prej mëkateve më të mëdha. Për atë arsye ka thënë Imam Ahmedi, Allah ka ndëruar dietarin i njohur, thotë nuk di që ka në sharia mëkat haram më të madh mas mosbesimit vrasjes se sa moraliteti zinaja. Sepse është pytur pejgamberi alayhi salatu wassalam nga një sahabi që pejgamberit Abdullah ibn Mas'ud, ja Rasulullah, cilë është mëkati më i madh në tokë që ka mundësi më ba, për të taj'ale lillahi niddan wa huwa khalaqak, me i sjell Allahut rival, pra shok i cili ka krijuar. Është mëkati më i madh, pastaj thot ja Rasulullah, cili thot ka thonë en taqtule waladaka makhafatan an yat'ama ma'ak, me mbyt fëmijën tënd prej frikës se po e han kafshatën tënde të gojës. E ka cek shkallën më të vrasjes, pro mbytja. Pastaj cila ja Rasulullah, ka thonë me bëj zina moralitet me gruën e këjshisë. Me bëj zina, mëkati i tretë, po me të këjshisë, se me 100 femrat pamartuara me bëj zina, nuk e ka peshen e randë sa e ka me bëj me një femër të martuar këjshisë. Sepse ke këjshia ato. E ka cek shkallën krimin më të lartë në zina që ka mundësi njeriu me ba. Në katima, dhe Allah Azza wa Jalla ka thonë në Kur'an, وَالَّذِينَ لَا يَدْعُونَ مَعَ اللَّهِ إِلَٰهًا آخَرَ وَلَا يَقْتُلُونَ النَّفْسَ الَّتِي حَرَّمَ اللَّهُ إِلَّا بِالْحَقِّ وَلَا يَزْنُونَ. Dhe ata të cilët nuk adhurojnë askën përpos Allahut dhe nuk mbysin njeri pa hak, Zoti mos e vash me shtridore me dërgjat, dhe ata të cilët nuk bojnë zina amoralitet. ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب. Dhe ai i cili bën një gjatë të tillë, ai i cili bën amoralitet, Allahu na ruaj, do të gjen shumë keq te Allahu, do të shumë fishohet atij në dënimin, do të jetë dënim i rënd dhe do të jetë në xhehenem përgjatë, i nënçmuar, i fyer, i poshtruar në xhehenem përpas atyre që janë tunduar. E nuk ke llogari me xhenetin për një knatësi të shkurtër dhe pa shkurtër të kësaj dynjës. Allahu na ruaj pe haramave. Allah na bëf me qenë një shoqëri shëmbullore, një shoqëri e mirë, një shoqëri ku na kanë lakmi të gjithë. Allah na bëf për atyre që janë kontribues me përmirësu gjendjen e këtij popullit tonë dhe me që përpara këtë popull. Sepse po përsëris, dhe përsëris nuk bëhet shumë, se vërtet shumë i kemi obligim të vendit dhe kësaj shoqërie. Por i kemi obligim të gjithë në këndin, në drejtimin, në vendin ku punon, ku vepron. Zoti shpërbleft dhe ju nderoft dhe bekoft. Faleminderit për durim, në bëna Allahu, selam aleikum. Falenderojmë doktor Shevçekin për këtë fjalë të bukura, Zoti ja shpërbleft mundin. Ndërsa ftojmë Ferkeshalin që të na freskojë me një ilahi. Të nderuar dhe motrët e respektuar, Selamu alaikum rahmetullahi wa barakatuh. Nështë këtë ilahi që mundohë ashtu se të njësoj lidhe me këtë tim, por besoj që në thërësi pra poshtë e lidhe. Titullohet I jetimi. Edhe sot I vetëm jam, ullur pres këtë gur, babim tim s'diku e kam, më than lark, shumë lark ka shku. Babi mua më mungonte, bara mra mua mbi shpin, der me der ljosh kërkoj, dit kthehet babi im. Sa shumë vite vine shkojnë, babi im nuk është askon, kur urita më treguan, se babi im është vrarë në luft. Shprese madhe mua humbi, se do të kthehet babi im, do të kujdeset ai për mua, dhe për vllahun
Nga shtëpia u largova, lajmin se durova tot, zemra mblonte nga mërzia, e nga sytë më rjedhin lot. Rrugës hoqën e të kova, tha o birë pse qam me lot, am të regon për halët tua, do të ndihmoj betohem Zot. Për jetën time i tregoja, aj më mbante për qafin, me dur plakum ledha tonte, lot i pikuam i trupin tim. Më ndihmoj me krejt qka kishte, dhe gjematin me qiloj, kujdes keni me jetimat, kush prej jush Zotin beson. Kur unda më dha një liber dhe më shtrengoj, tha ky liber është Kur'ani, shumë në jetë do të ndihmoj. Ah, ky liber më shpetoj, mua më dha vullnet për jetë, për babin tim laj më solli, se është i gjallë, aj nuk ka vek. Shtrese madhe prap mu kthyen, e kur nuk do t'i kemë, babin unë e kam të gjallë, do të takohem një ditë me të. Falenderojmë për të shohin për këtë lajmëri të bukur dhe ftojmë në kryetarin e Kuvendit Komunal zotrin Ragip Begën që ta merr fjalën. Përshëndetje për të gjithë pranishmit. Vërtet është një kënaqësi veçantë që sot në Malisherë kemi rastin të ndëgjojmë fjalët e Kuranit. Jemi të kënaqur dhe falenderojmë Zotin që së pari i takojmë kohën shqiptar e së dyti besimit islam. Vërtet, kjo është një kulturë, një kulturë e cila procese hyn thellë në rinin tërë, në kohën tërë, besojmë se të tjetë edhe ne pastërti e gjeneratave që vinë pas ne. Unë falenderoj Zotin që na ka dhënë guximin të jemi edhe pjesë e luftës së shqiptare. Dhe falenderoj Zotin që gjitha dëshmorët tanë të shpërblejnë në xhenet, sa ta meritojnë xhenetin, ata ishin të cilët na qenë në rrugën e lirisë, të cilët na mund mëshme që sot në komunat tona të folet për çështjen e besimit tonë. Ju falenderoj organizatorëve dhe pjesëmarrësve të dëgjuesve. Edhe herave tjera dëshiroj që këtë çështje të prezentohen, rinia ju të mësohet me sinjona, të edukohet në rrugën e besimit tonë që ne kemi. Faleminderit. Falenderojmë kryetarin zotrin Ragip Begën dhe fjalën ja japim drejtorit të gjimnazit Jonas Kafrati. Faleminderit dhe përshëndetje për të gjithë. Unë edhe Hoxha Hamudi ju drejtova që nuk dua ta marr fjalën dhe nuk dëshirova ta marr. Përveç përshëndetjes, e para është që doktorët ju drejtohen që këto që më tha shumë nga kjo që 7 vite të lutem gjimnazin duke mundu me realizuar. Dhe vetë pravinia shumë nga pothuaj shumicë për unë se këta që po e shoh që i kom pas ndës, mban edhe një klasi e veçantë dhe kjo ditë jeni të bindur, do të jetë ditë ku vetëm sa do të na forcojmë edhe më tepër dhe me këtë rast kisha ftu kurse që nga që do të thirr doktorin Hoxhën me bashkëpunëtorët e vetë të vizitë gjimnazit. Faleminderit. Dhe vazhdojmë pyetjet dhe përgjigjet. Njeriu i para dihet është i krijuar në tokë apo në xhenet? Bismillahirrahmanirrahim. Ademi është i krijuar në tokë, pastaj është futur në xhenet. Pastaj ka pasur xhenetin. Pse nuk praktikohet edukata islame në shkollë?
shkollat tona Kosovën dënde. Aty ka faktor të shumë, dhe ajo që jemi të mundu me shtjellu dhe që atë seko, është një prej përpjekjeve të shumta të cilat jo jemi duke bërë vetëm ne, po shumë njerë që adojt njërin të popullet. Se vallahi që nuk ka tjetër postina, nëse do një shoqëri të mirë dhe të qëndosh, nuk është më rëndësi as pak, a bëhet ai bujk, a bëhet mjet, a bëhet ekonomist, politikan, më rëndësi është ai të edukuar, të jetë i dobishëm, i shëndosh për shoqëri. Ai shëndosh për shoqëri pa futjen e edukimit fetar, nuk ka shoqëri të shëndosh. Edhe Zoti kjo do të bëhet, presim as pavarësisë me emrin Zotit, tani pse koha ka kaluar, por megjithatë kur zgjohet vakt. Hoxh, ka dashur Allahu që 3-4 vite rinia në Malishev ka filluar një rikthim sidomos rikthim islam sidomos në nxënësit e gjimnazit tonë. Një pyetje është për ju, si me veprumi bind profesorët e gjimnazit me këtë realitet, se ka dashur Allahu drejtorin e kemi të mirë. Allah e ruaj drejtorin e ju, edhe ta musliman Zoti ju ruaj. Këtë fjalë vetë çapja vërtetë drejtorit që ta pak më herët ku më bën më kënaqë edhe më shumë. Zoti nderoft. Elhamdulillah për Allah, kjo është një sinjal i mirë, është një dhe madhe për neve të tambe, se të vende politizojnë, elhamdulillah. Dhe natyrisht për myrave të shkëllqyshme kështë qene për debate. Në debate të tjera, me profesor me zveti, me thjetë të mësatër me këtu, po gjithmonë njëri me debate i qëtësenet e në shesh ma letë. Më bi, për ndryshe nuk ka dhune në vej, fundit a ishte lirë, po nga tërgu hapën njëri, nga tërgu realitet. Është të pyetje që nuk ka të bëjë me temën, a është dohan një harën? Ka të bëjë me temën. Po, në folje ka të bëjë, ka me temën, ka të reprezent, dohan të kategori negative, e ka pak me herë të rëthora, se dohanit e unë, nëse më lejohet me dhanë fetva për gjegje, dohanit e unë është haram. Sepse Allah kërkun si kalon njerët avspor me qitimin kur për dohan. Ata temë dhe të najnë, më shënitina. Apo? Për atë arsye që shtak një për cilë të hajvani, ne cigarën e pipqe. Të s'ka orës po. Kjerë dhe njeri kërë ka maru, kjerë dhe ka prodhek e lanë spojnë e qëtimin, edhe miliona kilometra bënë për timin e qëtë gjosë po. Kërë godon maqinen a për t'i gra. Kështu e njeri për dohanja për të veti, jetën i aprishi, vetën e kështu. Haram e. Çka do të ndërmarrë një njeri ose një re që do të hyjë në Islam, të cilët do të thonë hapat, të cilët janë hapat që duhet të ndërmarrë pasi që nuk e kupton. Duhet me studiu Islamin. Sa më i mirë është me studiu. Më interesu me ditë, me ngu për dinë, me lezu Koranin, me lezu fjallë Zotit, me lezu diçka me ligjëratë, me ngu. A natyrisht praktik, do të përndu muslimani për kaluar e ti dhe në filluar namaz. Sani i parë, që ka fillon njeri, mesë të pëndohet, është kërë në sejtë me qitë, me marrë abdes, e me ranë sejtë dhe Allah, din që është din, e me madhru Allah, me shprejat pëndimin në thellë që e ka, atë në nështrimin e plot që ndjen zemrë ti ndaj krijuesit madh Zotit. Po. Jam studente e fakultetit të kimisë, në laboratorin e kimisë kemi të bëjmë me përdorimin e shumë alkooleve. A mund të fali namazin me atë abdes që e kam, apo duhet të marrë abdes? Një në konëve marrë abdes, ata është alkohol kimik, pas e të tretën edhe humbë. A ne pësë alkoholi, si pi alkoholike, është në dytë, dhe me trana për tesha në trup, do të pastru atë e më falë. Por alkoholi kimik nuk i vjen tesha në dorë prejtë me të, po, e prejtë në dorë, pas e duar të janë, abdesin në prishën. Pse hoxhallarët imamat nuk i kushtojnë vazhdimisht vëmendje problemeve në fjalë, madje duke u inkuadruar në politikë, fatkeqësisht zëri i tyre dëgohet vetëm një apo dy herë në vit vetëm për festa fetare. Është vërtet, deri dikon përgjigja është sepse pikëspari nuk japet mundësi e duhur. Nuk japet mundësi e duhur. Si dyti, ende populli jonë e ka atë paradoks nëse mujtë a quajnë, ose imaginat, ose paragjykim, përmërse nëse gabojnë shprehje,
se hoxhallar nuk do të përzihen vetëm rana xhamis, gjenazeve, Ramazanit, abdesit, çka kjo kolla. Ndërsa probleme politike dhe sociale dhe ekonomike dhe kulturore nuk kanë vend. Ende është ajo parandjenje e popullit tonë. Për atë arsye më shumë fort është politika se ki vendin të atë. Edhe tonë do të vëzhguar popullit. Si mund të shkurton jetën alkooli kur dihet se jeta është e caktuar para praktikisht nga Allahu? Po dhe, është e caktuar, për Zotë ka ditë që ti ki me kanë, s'po gëzë me thonë budal, këpën alkohol. Ki me kanë njëri që i prish veten, edhe ta ka shënuar atjes a 10 vjetë minut, si ki që këpi alkohol. A është me ka dërë të Allahut. Ja është të dërë të Allahut zdelë. Po. Dukurit negative në shoqëri, a nuk mendoni se sot në kohën kur jetojmë në kohën e teknikës dhe shkencës kur po i afrohet kulmit, nuk është feja me dukuri negative që i përket e kaluarës dhe nuk ja vlen që të humbet kohë me të? Nduket se nëse keni marrë vesh testin Amerikan për ta nalë alkoholin, jep të kuptohet tërthorazi që këtë shekullin 20 se vetë një zgjidhje për të luftuar dukurit negative është Islami. Jo Amerika ka potencial, ka njerëzish, potencial është arak, ekonomike, politike, qka të dush për me ndryshu një gjendit i popullit, jo s'ka kërkush në botë. Por, aty janë fakte që i cekon, se dështuan, dhe u tregu se Islami është ai i cili edhe më tej është vetëm një zgjidhje e problemeve të njerëzimit në kohën bashkëkohore dhe do të jetë deri në kiamet. Do të tregon realitetin, do ta imponon realitetin. Po. Kur njeriu mërzitet, çfarë duhet të bëj ose çfarë duhet të thotë? Njeriu kur mërzitet me thonë sa më shumë la hawla wala quwwata illa billah. Edhe me fal namaz. Edhe jenë do të opë të ne vzgatën në këtë dje më një mani për menësh, më thamë. Me përkujtu Allahun, asë dhe gjë. Pse vetëm muslimanët janë të varfër apo kanë mbetur mbrapa, dhe pse luftrat janë vetëm tek muslimanët? E këtë është Allahun profesor. Mendoj që është reduktim, nuk është ashtu, sepse historia e njerëzimit ka kalu në për disa fazat ndryshme që nuk janë, si në thamë, në zhvillim lineara. Për shembull, ka pas një periudhë historike në cilën bota muslimane ka pas zhvillim shumë më të lartë ekonomik, kulturor, teknologjik se Europa. Dhe ajo nuk ka zgjat pak, ka zgjat disa shekuj, dhe bile ajo ka influencu shumë edhe në rilindjen evropiane. Pastaj ka një periudhë era mirës e zvetnimit e dekadencës, për cilin ka shumë faktorë që tash mund t'i analizojnë, për që ka ndihmuar këtë rëmje, dhe ka dy qytetëri. Po dhe para këtij ka pas qytetërime të tëra, për shembull qytetërimi i Kartagjenës, qytetërimi i Maja dhe i Aztekëve, që kanë qenë qytetërime që kanë bërë kulminacionin dhe pastaj kanë rarë. Konkluzioni, sipas asaj çure kam studiuar shkurt. Qytetërimet të cilat kanë mri në një shkallë të lartë të zhvillimit dhe në shkallë të lartë zhvillimit e kanë sfidu Zotit, janë shkatërruar. Unë veç po ju përmend 2-3 detaj. Kartagjena ka qenë një qytetërim shumë i madh. Ata kanë pas një ritual që kur ka pas shumë fatësi, i kanë mbyt fëmijët, ja kanë nxjerrë zemrën dhe me gjakun e tij e kanë stërkat faltorën. Do më thënë, njeriun e kanë sakrifiku për të thirrë këshillin. Dhe Zoti e ka bërë atë që ka bërë me ta. Të njëjtën gjë kanë bërë Aztekët në Amerikën Latine. I kanë mbyt njerëzit me ritual dhe u kanë hongër zemrat. Dhe ai qytetërim është shkatërruar. Do më thënë, në momentin kur qytetërimet e tilla kanë mri atje, se kanë mohu sfidu Zotin dhe e kanë sakrifikuar njeriu, ato qytetërimi janë shkatërruar. Konform kësaj dalim të një konkluzion. Qytetërimet monoteiste kanë mbjetuar me gjithë gabimet, me gjithë dekadencat, me gjithë zvetnimet, sepse nuk kanë shku deri në arrogancën përfundimtare të sfidimit të Zotit. Po është një pyetje për ju, profesor Ndezim. Në qoftë se një njeri e ka marrë një rrugë të keqe
dhe ju ka bërë ves, si me evitu dhe më largu nga jo rrugë. Pa asnjë dyshim, të gjithë prej nesh jemi njerëz që kemi një jetë tonën e cila është, në cilën janë prezente gabimet, në cilën janë prezente mëkatet, kështu që ne nuk duhet jetojmë me ndjenjen e fajit të përhershëm. Në fenë islame, Zoti njeriu e ka kriju pa faj. Dhe Ademit alayhis salam ja ka falë gabimin. Kështu që ne në islam mësojmë që njeriu nuk lidh me mëkat fillestar. Pra nuk është njeriu mëkatar i lindur, siç e propagojnë disa besime tjera. Në nivelin e dytë problemit, Zoti disa herë ka thënë që njerëzit që bëjnë gabime dhe që pastaj pendohen sinqerisht dhe nuk e përsërisin gabimin, Zoti ka garantuar që atyre u afal gabimin. Kështu që në islam mundësia e pastrimit prej gabimeve është shumë e madhe, mjafton pendimi sinqert, mos përsëritja e gabimeve dhe lartësimi moral, kështu që kjo është rruga shpëtimi dhe shpresa e të gjithë besimtarëve. Një pyetje për doktor Shapsetin, pse Kurani konsiderohet si libër gjithmonë në kohë dhe i pampushtur? Sepse Allah ka dashur ashtu. Allah ka dashur që libri i fundit i shajit i tij të jetë më i gjerë dhe të jetë për gjithmonë dhe sidomos deri në kiamet. Është zgjedhje drejt drejt Allahut, jo juve. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Së pari derisa të përgëzoj për këtë tribunë, Allah është shpërblet, pyetja është për doktor Shapsetin. Jam një i që ka domë me votë dhe dëshiroj të domë për derisa të di a më pranoj pendimin. Allahu Akbar. Që të pranoj pendimin Allah në që këtyre ne dhe ta musliman. Pendimi pranohet derisa njeriu të vjen kërhama, derisa të di dhe ka pendimin. Nuk e musliman fardam ka të ketë